e cila është një farloj sigurese që Albin Kurti mos me nesër, ose mas nesër, ose mas një javë, ose mas 2 muaj mi largu për i koalicioni dhe me korit, ose mi bo horë, që shi ka pas bo atër lidhën demokratike të Kosovës. Pozitën e presidentit nuk ja jep, sepse për i fillimit Albin Kurti ka thonë që duhet me pas një president i cili është jo politik, që nuk vjen prej partive politike. Ajo së ndodhë. Unë mendoj që po, unë mendoj që kemi marrë në një situatë në të cilën do të gjendet një figurë që do të ketë votat edhe të opozitës edhe që të mos shkojmë zgjedhje, sepse shkuara në zgjedhje nuk i konvenon as kujt në Kosovë, as shtetit si shtet, e as partive politike në veçanti opozitës, nuk kam i konvenu. Ja, s'është ashtu. Sepse në qoftë se shkuj me këtë çare LDK-ja në zgjedhje, unë jam i bindur. Unë mendoj që LDK-ja konsolidon veten deri atëherë. Nëse ke marrëveshje me një parti tjetër politike, pse të mos japësh postin e presidentit? Është diçka më e sigurt në këtë rast kur flasim për numra, sepse shembull rikujtojmë që lëvizja vetvendosi ka numrat për qeverinë dhe kurdo nesër pas nesër në një keq kuptim të mundshëm veç i qet prej koalicionit, edhe bën vetë qeveri. Ekzekutive. Po çka i siguron presidentin nëse është i partisë? Nuk i siguron. Përpara kanë thonë edhe i hupt edhe i korrit, ç'ashtu. Presidentin